dhe për fatin e keq, gjatë verës gjithmonë, ku do në botë, jo vetëm në Shqipëri apo në Kosovë, ka një rritje të krimeve. Nuk e di, ka përgatitur policia e Kosovës një plan masash, sepse kthehen emigrantët, kanë hesape të pambyllura me njëri tjetrin dhe për fatin e keq ndodh që siç ndodhi edhe pak ditë më parë në Shqipëri, ku për fatin e keq dy persona të pafajshëm mbetën vrarë si pasojë një konflikti. Pra ka policia e Kosovës një plan gjashtë, duke qenë se diaspora e Kosovës ndoshta shumë herë më e madhe se ajo e Shqipërisë, edhe ata vinë më shumë në numër gjatë verës. Unë të falenderoj për pyetjen, sepse pyetje me vend dhe e rëndësishme për të rrezikues të juaj. Në të gjitha statistikat kriminologjike, në literaturën shkencore dhe për ngjendjet faktike në për statistikat e policisë, të prokurorisë dhe gjykatës, në muajt e verës shtohen rastet e vjedhjeve, plaskitjeve, të krimit të organizuar, pastaj edhe nga tresa të ndryshme. Dhe do të thotë nuk është risi që në secilën verë, pra në muajt e nxehtë vitit, të ngritet adrenalina të vetë e individet, pra në përgjithësi. Dhe atë që e thatë dhe ju, dihet me fillet që jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, numri i imigrantëve të cilët janë jashtë vendit është jashtëzakonisht i madh. Dhe vetë prezenca dhe rritja e numrit të qytetarëve vije deri tek gatresa, deri tek mosmarrveshjet, për këtë edhe rritet edhe numri i kryerjes së vepra penale, kështu që secila polici, pra edhe policia e Republikës së Kosovës, ka ndërmarrë gjitha masat e nevojshme, është rrit numri i policëve të trafikut rrugor deri tek vendosja kamerave të sigurisë në sa më shumë vende të frekuentuara dhe rritja e numrit të policëve në jashtë uniforme, ku secili qytetar i Republikës së Kosovës do ta ndiejë se policia e Kosovës mund të jetë në çdo vend dhe në çdo kohë. Prandaj policia e Kosovës ka ndërmarrë hapat nevojshme që rendet e siguria të jetë në nivelin më të lartë në tërë teritorin e Kosovës, e sidomos në këta muaj të verë, por edhe më të tjerë. Pak zoti, sistemi duhet të pyet, cila le të themi është rajoni me më shumë probleme që kanë bërë me sigurinë gjatë verës? Aty në Kosovë, sepse këtu në Shqipëri pak në di janë zonat kryesisht zonat bregdetare, por në Kosovë, me kthimin e emigrantëve, cilat janë zonat që janë me risk? Zakonisht, Prishtina është metropoli i Kosovës. Po. Është qendra e qytetit Kosovës me më së shumti banor, pra ndaj dhe numri i qoftë i kundërvajtjeve të vepra penale është më i madh në komunën e Prishtinës, me rëthin, ndërsa këtu nuk mund të, jo nuk mund, po nuk bëhet dallimi mes zonave rurale dhe qendra urbane. Prandaj pikërisht tek një qendra urbane e qytetit të Kosovës, pra në Prishtinë, rritet numri i kryerjeve potencial të mundshëm. Dhe më së shumti nderuar, cilat janë krimet që ndodhin përveç vrasjeve, që është tjetër histori, po krimet më shpeshta që ndodhin këtë periudhë të vitit, cilat janë ato që ndodhin në Kosovë? Unë nuk do të thoja krime, po unë do thoja në muajt e verës zakonisht rritet numri i aksidenteve në komunikacion, okay, që përpasoj po, kanë fatalitetin, por dhe mos marrveshjet gjatë aksidentet të cilat mund të përfundojnë me fatalitet. Dhe zakonisht numri i vjedhjeve dhe plaskitjeve rritet në muajt e verës për shkak se vinë mërgjimtarët dhe zakonisht se cili mërgjimtar ka planifikuar se me një shumë parave ta bëj pushimin dhe të shfrytëzoj ato para për qëllimet veta. Prandaj kryesisht potencial të vjedhjeve dhe plaskitjeve jetë gatshëm që të ndërmorë në aksione për plaskitje ose për vjedhje. Prandaj këto janë dy vepra të cilat domon dy kryes potencial për vjedhje dhe plaskitje, ndërsa për vrasje nuk do të thojë se mund të rritet numri, sepse në statistika del që domon mund të ketë një rritje gjatë këtyre muajve të verës, por jo enorme që specifikohet se është një numër as i madh.